Ishte 10 janari I vitit 1924, një pasdite hidhur e asaj të hëne, sa po kishte mbaruar betejë e përgjakshme mes forcave gjermane dhe luftarve të qetës së Pezës, bëhet fjalë për betejën e Lispatros, ku firindarës mes Kavajës dhe Pezë. Ndërkohë që partizanët bënin bilancin e luftimeve, aty kanë mbritur me një frymë mbesa e babëshlymit, Mirëvetja, e cila ishte e fejuar e Kajo Karafili, ishte shumë e shqetësuar. Me siguri kishte parandjerë ngjarjen e kopshme që kishte ndodhur. Ju drejtua njerit për antarëve të qetës, konkretisht Saliverdhës, të cilin e pyeti, ku e ke Kajon? Bashkluftarin e tradhtuan lotët dhe se mbajti dot vete, por jeti forcë për t'i folë Mirëvetes. Ju shquheni për familje Trimash dhe nuk bën kështu. Me slotëve dhe nga shërimit, përgjigje Mirëvetes ishte me njëhershme. Që dua vete nun? Pastaj, mori pushkën dhe u drejtua nga Gjermanët që po ikni, e arritën shokët, I morën armën dhe shoqëruan të lëmi Sadiu, por askush nuk e dinte se ajo mbante një revolver me vete. E vendosi atë mbi zemrën e saj dhe tërhoj që këmbëzë. Luftarit për të cilën folëm mundi që t'i thoshte, më falë, nuk mund të jetoja do të patë. Në kushtet e asaj tronditje të thellë, zorri nga qepi një monedhë të vogël floriri, këtë e pataruaj turpërunaz në Kajos, merë dhe jepja bab Mislymi. Mislymin e kishte gjëgja, por e donte pa mas, një loj sitati. Ka që tha Mirëvetja, luftarja trime qetës pezës dhe u shua. Në komunikatat e luftës, madje gjerë në vitin 1991, vrasje Mirëvetes është pasqyruar si përballje me forcat gjermane. Kjo gjë si ula pak prestigjin kësaj vajze, as morali, dashuria meriton nderimin më të thellë. Po si u njohën Mirëvetja me djaloshin 21 vjeçar në Pogradeci, trimin Kajo Karafili? Mislim Peza kishte ikur në eksil pas vrasjes Togerit Gjandarmërisë Osman Balit te Gura e Tabagu, sa Kajo Karafili kishte shkuar në Makedoni pas vrasjes së Sejfullagës në fshatin Blat të Pogradecit. Dy javë pas mbritjes bab Mislimit në Pezë, nga mbërgimi detyruar mbriti nga Pogradeci edhe Kajo Karafili, pikërisht në Pezë u njohën me Mirëvete, vajze e vëllait të Mislimit, e cila ishte e fejuar me Kemal Delialisi, një djalë nga Shiaku, pjesë e qetës Pezës. Madje, Delialisi ju ankua bab Mislimit për afërmitetin e Kajos me Mirëvetën, e të fejuar në ti. Mirë po shmori asnjë përgjigje. Si që duket, Mislim Peza ka dëshiruar më shumë se kushdo, që Kajua dhe Mirëvetja të martoheshin, jo vetëm kaq, por a i s'lejon të askën të ankohaj për Kajo Karafili, sepse don të shumë dhe që mund të besnikrin e ti. Në këto rrethana, Kemal Delialisi u largua nga radhët e kësaj qetë. Po baba I Mirëvetes, qëfar qëndrimi mbajti? Shqyri Peza, baba I vajzës, jo vetëm që nuk e pranoi këtë lidhje dashurie, por kur e mori veshu trondit jashtë mase, kishte në këtë mes çështje mentaliteti, por kishte dhe arsye të tjera që nuk u morën vesh asnjëherë. Reagimi I tij fillimisht ishte I egër ndaj sëbijës, përballë përgjigjes sinqert të saj se duhej përjet me Kajo. Shqyriu e izoloi për disa ditë me radhë. Ishte tjetër kohë dhe dominonte ndoshta një tjetër kod moral për rrethanat dhe vendin. Sa më tepër në rastin e Kajos ishte ende një mysafiri pa njohur mirë për njerëzit e familjes Peza. Mirë po, ishte pikërisht I vëllaja I që bindi për cilësit e djaloshit sy patrembur nga Pogradeci. Ja ditve I zhvilloi punimet konferenca e Pezës me 16 shtator 1922. U bë publike edhe fejesa e dy të rinjve, të cilën ndërkohë garantonin sigurinë e zonës ku ishin duke zhvilluar takimin drejtuesit e lartë të formacioneve luftarake. Familje Mislimit dhe shqyri Pezës ishte dere madhe dhe bujare, priste dhe përcilë të mysafirë. Pikrisht aty u mbajtë edhe konferenca, aty u njohën edhe Kajua me Mirëvete. Djaloshi nga Pogradeci ishte I pashëm, me trup muskuloz, plok të ndara në mes dhe të ngritura si krah shqiponi. Ishte I vëmendshëm dhe fliste rallë, shumë rallë. Fundi tragjik I Kajo Karafilit ishte pararendësia saj çfarë do t'i ndodhte të Mirëvetes, brenda pakorës, si në tragjeditë e Shakespeare-it. Kajo Karafili tregoi mëshirë për një ushtar gjerman të zënë robë, I fali jetën,
sepse ky fundi tranë gjunë, qante dhe lutej. Mirë po gjeti momentin Gjermani dhe u largua fshetas. U tregoi Gjermanve tjerë pozicionet e qetës pesës, bazat, numërin e luftarëve, dhe pastaj realizuan goditjen e cila do ishte fatale për tentatorin e pakrahësueshëm Kajo Karafin. Faleminderit.